si që kemi treguar dhe më parë, kur është puna për të bërë lypsin për Shqipërinë, besoj që dim ta bëjmë më mirë se çdo kush tjetër. Për të garantuar vaksinimin e të gjithë qytetarëve falas, natyrisht jo me detyrim, por çdo qytetar që do të dëshirojë të vaksinohet, vaksina do të jetë falas. Dhe nga tjetër, mbani parasysh që do të vazhdojmë të kthejmë në shtëpi njerëzit. Shqipëria ka shënuar sot një nga ditët më shumë viktima nga COVID-19. Sipas të dhënave të Ministrisë së Shëndetësisë, në 24 orët e fundit u regjistruan 24 viktima dhe 986 raste të reinfektimesh. Numri total i viktimave që nga nisi e pandemisë, sipas institucioneve shtetërore, është 1736. E ndërsa Komiteti Teknik i Ekspertëve vlerësoi sot se situata është e qëndrueshme. Ndërkohë, rritja e numrit të rasteve dhe të viktimave tregon se Shqipëria ndodhet në fazën më kritike të pandemisë. Shifrat e muajit gusht, mesatarisht me një infektime ditore dhe 10 viktima në ditë, janë alarmante. Edhe sipas statistikave shtetërore, situata është e qëndrueshme, por nuk është në nivelet më kritike. Ndërkohë që shifrat reale duhen të jenë shumë herë më të frikshme se sa ato që servirin institucionet. Siç dihet, një pjesë e qytetarëve e kalojnë virusin pas një kontakt me institucionet shtetërore dhe nuk u bën tampon. Mjekimet merren nga mjekët dhe shifrat nuk regjistrohen për pandeminë. Mirë po, e dhëna më e frikshme lidhur me pandeminë është ajo e gjendjes civile. Raporti i fundit i stan tregon se numri i vdekjeve për vitin që lan pas ishte rritur me 6000 persona. Sigurisht, jo të gjithë janë nga koronavirusi, por shtimi kaq i madh i vdekjeve është një dhënë që tregon se 1736 persona që raporton qeveria realisht janë 5 herë më shumë. Spitalet e Covid në Tiranë janë mbushur prej kohësh dhe qytetarët janë dëshmitarë të situatës. Duke filluar në Vlorë, Durrës dhe qytetet e tjera ku hapën spitalet e koronavirusit, rezultoi se vendet u mbushën brenda javës dhe tashmë po punojnë mbi kapacitet. E ndërsa farmacitë e Tiranës janë kthyer si supermarkete ku mbajnë rall dhe shumica e qytetarëve kërkojnë ilaçe që përdoren vetëm për koronavirusin. E në këtë mënyrë, Shqipëria ngjan sot një spital i të madh ku numri i atyre që po kalojnë virusin në kushte shtëpie është shumë herë më i madh se sa numri që duhet të përballojnë spitalet. Pandemia është një tragjedi botërore, por mënyra se si janë sjellë qeveritë dhe masat që kanë marrë kanë bërë diferencën mes shumë shteteve. Shqipëria dështoi në fazën e parë të gjurmimit që në nisje të pandemisë. Dështoi me metodat e karantinës, duke hapur dhe mbyllur sipas dëshirave të kryeministrit dhe jo të ekspertëve. Gjithashtu ajo dështoi me procesin e testimeve, duke testuar vetëm sa për të krijuar idenë se po punohet. Madje edhe sot, një vit pas nisjes së pandemisë, numri i testimeve nuk është sipas asaj që rekomandojnë ekspertët. Shqipëria dështoi me procesin e vaksinimit, pasi ende nuk është siguruar vaksinat për të gjithë personelin mjekësor dhe personat më të rrezikuar. Shqipëria dështoi edhe me menaxhimin e pandemisë nga ana ekonomike. Shumica e bizneseve janë në kushtet e falimentit, pasi qeveria nuk u dha asnjë ndihmë reale. Në këtë situatë, ku bilanci koronavirusin ngjan si buletin lufte, kryeministri sillet nëpër Shqipëri me një çantë vaksinash dhe pretendon se ka situatën nën kontroll, por në fakt Shqipëria është kthyer në një spital të madh dhe asgjë nuk është nën kontroll.